Po më vjen shumë keq që u detyrove me nxirr edhe daljen në dalje edhe djaloshin e vogël. Thej ka 4 vjet apo? Jo, 2 vjet i ka djali. U dosht me ta vërtetu se ta vërtetoj edhe me dokumenta. Po. Okej. Okay. Kjo është djali, i enisit. 2 vjeçar po thumë, mashallah i kohë po. Që është themi ne, po duket gojja i rritur, na? Po, mirë. Oke, okay, janë syzët cilat i përmende për shkak këtë problemeve në pamën? Po, e ka problemin me të pamën, do me thonë syzët për momentin e ka një plus, plus e ka. Po, tash për momentin ja ka jep, doktoresha një plus, dy plus ja ka jep, se për arsye që mu adaptu sytë, se adhe nuk duhet direkt me bo matë madhe se... E nësë, ta bëj një pyqe shpejt e shpejt, që po e largoj djalin për ekranit, mjafton, sa antar familje jetoni bashk? A e largon djalin tash, lutëm, komunikojmë bashk, e kërkova shkaku i dëgjuzve, shikuzve, sa antar familje jeni në Mitrovicë që jetoni bashk me një shpi, në një kulmë, themi? Jetojmë 5 antarë të familje. 5 antarë, edhe kërkush për 5 antarëve së punën? Punën ka pak, po shosë që asë mundet e punën. Shka ku i gjallit? E ka të vogël. E nësë ti a punën? Po punën. Qka punën, e nisi? Për momentin punën qëtash. Qa punën? Po kam hy në FSK, kam hy. A i antarë i FSK-s? Po. Dhe më tha punën në ushtri? Okej, okay, e nes. Po tash, jek në kanë tregu që mas kësoj analizës, se dhe shohë që e dhe ma mirë analizën që është, duhet me trajtu, do me thonë, në jashtë shtetit. Po për jashtë shtetit, më kanë thonë edhe pjestarë, kolegët, do me thonë, kërë kanë bisedu me nën kolonelin në Prishtinë, që ka mundësi me mdihmu, dhe thëtë, për ma shumë, do me thonë, për... pak trajtime, se do të edhe me avut një trajtim Turki do rezonanca, do shumë... Po, a normal, nuk është në pytje veç analiza, sepse do dalin edhe gjona tjera, ama e nisë nuk e pas kam dit, kërkoj ndjes, e nisi i cili është zbashku me nej në këto moment nga Mitrovica, i cili jeton në pjesën veriore të Mitrovicës, e nisë ambjamrin edhe njerë, e nisë... Ibrahimi. Enis Ibrahimi, pjestar i ushtris, pjestar i FSK-s, e ka djalin 2 vjeç, i cili pas ka probleme shëndetësore dhe që një analizë thellë, po i kushtoi ka rreth 1500 euro sa ishte, me pas do të vinë edhe ato shpenzime tjera, ju kisha lutë gjithve, ta ndihmojmë Enisin, edhe të paktën, qka mujmë nasi si dëgjues, shikues me botë, ja mbulojmë që të shpenzime, e më pas me pak fatë, edhe me interesimin e mjekve, spitaleve dhe tjere, ti kthehet buzqeshja djaloshit vogël. Emri, si ishte emri djalit? Muhamed. Muhamedi, okej. Robi, kjo, do me thonë, kjo shërim nuk ka. Po. Edhe mjekë më kanë thonë, edhe në Prishtinë më kanë thonë. Mirë, po. Edhe këmë dërgunë në Shqipni të doktor Artan Harun edhe atje, kjo shërim nuk ka. Ok, po... Se duhet një trajtim... E vërtet. Jëndo... Këtë popullit duhet me konë... Duhet me konë... Mirë, edhe nëse s'ka trajtim... Me ato që ka dhonë zhurë. Edhe nëse s'ka trajtim, jëndo mnyra, jëndo vitamina për cilat kam dëgju me raset tjera që sa do pak e stabilizojnë, më rinë me zhvillu... S'po di. Edhe duhet me dërgune për fizioterapia. Absolut, edhe ato jenë të kushtushme, shumë të kushtushme. Qështë është fizioterapeuti, këtë janë private, edhe ma kanë rekomandu këtë mjekë që duhet të me shku edhe të logopedi, me shku edhe të psikologu i fëmive. Po, e kuptej. Edhe të oftalmologu të mjeku i syve, edhe analiza, edhe... Oftalmologu qita shë e ko të oftalmologu në 7 ore ko, mja ndru do të të ramin mja ndru. Okej. Se gjdo 3 muj dhe në 6 muj dhe mja ndru syzat. A, do më thonë 3 dhe në 6, ta? Po, gjdo her dhe mja ndru syzat. O, sa. A, Benis, qa me thonë, Mosën e borë që është e trunit, e ko dëmtume.
Okay. Henes. Unë me të dërgu e kam me të dërgu jo, një këtë tjetra për jo, dëgjom, mos më dërgo mo asë gjo. Se të ke fundit e di që si fakte po. Që është e vërtet e vërtetuam mjaftushëm edhe kërkojnë gjithë që kërkova me po gjallin mirë po ishin mesajet ato nuk ka nevoj mo asë gjo edhe këtë pjesën e fundit e emisionit në frekuencë ora 9.35 po ja dedikojmë Muhamedit gjallit edhe ta shojmë Muhamed, regull uroj mos humbim kohë më shumë, ta shohim sa do të kemi mundësi me i dalë gjallit në ndim në këtë pjesën e fundit. Faleminderit shumë, dorë zoti të bëhet më mirë. Inshallah. Hajde, për shafime. Faleminderit. Respekt pafundësisht për punën tuaj. Faleminderit shumë.